Deborah Keçi mirë se vjen në Oversport dhe shumë urime nga parë për gjitha sukseset e Tiranës. Shumë faleminderit dhe shumë kënaqësi që më bëhet një intervistë nga një televizion kaq prestigjioz siç është Oversport, por mbi gjitha edhe nga një sportist i Tiranës, është një emocion i veçantë për mua. Nga një vit eksperimental, nëse mund të themi, për të parin tëndin klubin e Tiranës, tek një vit ku kanë ardhur 7 trofe zyrtar në radhët e basketbolit, volejbolit, meshkuj dhe femra. Çfarë i ka bërë një vajzë kampione noti, një klubi kaq të madh si Tirana, në një periudhë kaq të shkurtër? Besoj që është energjia edhe pasioni që un kam për punën që bëj. Kur kam marrë në fillimet e mia, kur mora detyrën kaq të rëndësishme në drejtimin e klubit shumë sportesh Tirana, kisha ato dyshimet e mia, do mundot ti plotësoj gjithë nevojat e kaq shumë sporteve. Nuk është vetëm një skuadër, janë 16 skuadra të ndryshme që kanë nevoja krejt të ndryshme nga njëra tjetra. Ne flasim vetëm për volejboll dhe basketboll, por nuk duhet të harruar që në brendësitë të klubit janë edhe 16 disiplina të tjera që janë sportet individuale, duke filluar që nga sportet luftarake si mundja, taekwondoja, judo, boksi, duke vazhduar te noti, atletika, edhe shahu, peshëngritja, shumë sportet të tjera. Edhe teksa mbaj mend që kryetari i bashkisë më propozoi për të marrë drejtimin e klubit shumë sportesh, u stepa. Kisha stepet e mia sepse rreth parë edhe njerëzit rreth meje gjithmonë ishin skeptik nëse unë do e bëja dot këtë detyrë. Gjithmonë thonin që kjo vajzë e re, vajzë që s'ka qenë asnjëherë pjesë e Tiranës, vajzë që është nga Durrësi, ndër qindra figura të rëndësishme që kanë kontribuar në historinë mirëveçare të Tiranës, pse pikërisht kjo vajzë? Edhe i kisha ato paqartësitë e mia dhe dyshimet e mia, edhe por gjithmonë kam besuar tek puna edhe tek vullneti edhe tek dëshira për të ndryshuar gjërat. Dhe besoj që nuk është vetëm merite imja, është një grup njerëzish të cilët unë kam besuar i kam bërë bashkë për të arritur një produkt final. E kam thënë që vitin e kaluar e kam marrë drejtimin në një vit të vështirë, një vit pandemik, një vit i cili ishte me shumë pasiguri nëse do fillonin kampionatet apo nuk do fillonin. Unë e kam marrë detyrë në tetor të vitit 2020 dhe kampionatet filluan në shkurt vitit 2021 pas një ndalese të gjatë, mund të themi. Dhe zgjati kampionati ishte krejt 2 muaj dhe shumë pak kohë për të riformatuar apo për të ritransformuar skuadrat e Tiranës. Ishin ato 2-3 muaj që mua më deshën për ti parë skuadrat, për ti vlerësuar, për të parë ku janë pikat e dobta të secilës skuadre dhe për të vendosur sigurisht objektivat për vitin e arshëm që është sezoni 2021-2022. Edhe mbaj mund që në përfundim të sezonit kaluar, kam thënë që ky ishte një vit eksperimental dhe ky sezon do jetë sezoni i Tiranës. Sezoni ku Tiranës mbas shumë vitesh besoj i rikthehen disa trofe të munguara dhe i rikthehen ndoshta shkëlqimi i munguar për disa vitesh. Ti ndajmë pak trofe tani, nisim me Kupat e Federatës, tek Ligat Unike, pra Kosovë-Shqipëri së bashku, deri tek Kupat e Shqipërisë, nuk e di nëse janë fituar ndonjëherë 3 Kupa Shqipërie brenda një sezoni tek Tirana. Për njerëzit që më njohin, e din shumë mirë që unë jam njeri objektivave. Kur i vendos një objektiv vetes, gjithmonë i arri. Edhe kur kam qenë garoja vet, gjithmonë kisha shumë qetë fitoja. Tani në një pozicion tjetër, duke qenë që nuk garoj vet, dua me gjithë zemër dhe bëj çmos që skuadrat që unë drejtoj të paktën të arrin objektivat. Në fillim të vitit kam marrë gjitha masat që skuadrat jo për të fituar, por për të krijuar skuadra model. Kjo ka qenë dëshira ime dhe objektivi im primar. Ka qenë për të pasur në krye të skuadrave trajner të certifikuar, trajner të mirënjohur në fushën e volejbollit dhe basketbollit, dhe pastaj për të krijuar ndoshta edhe armatë të mbarë dhe blu me blerjet, me transfertat në ekipet nga ekipet të ndryshme. Gjithmonë objektiv tjetër kryesor në lidhje me ekipet kanë qenë dhe krijimi i infrastrukturës, pra jam munduar që skuadrave mos t'i mungojnë asnjë nga duken si të parëndësishme, po besoj janë nevoja jetësore për një sportist, duke filluar që nga dhomat e gjveshjes, infrastruktura ku stërviten, apo dhe trajtimet ushqimore, jam munduar që me sa mundësi kemi ti plotësojmë apo ti rregullojmë. Kështu që gjitha këto kanë qenë disa gjëra që unë i kam patur objektiva dhe kur punohet, kur arrijen këto gjëra të vogla, besoj që rezultatet vijnë vetë. Dhe prandaj them që këto
trofe që Tirana I ka marrë si kur më parë, janë thjesht rezultati një pune që është bërë ditë pas dite, me shumë dashuri, me shumë pasion, jo vetëm nga unë, po nga gjithë stafi I klubit Tiranës, prandaj unë jam shumë mirënjohëse se cilët prej punonjësve të klubit që kanë kontribuar në një mënyrë apo në një tjetrën, që këto skuadra gjithë bashkë të çojmë drejt titullit kampion. Ti futemi pak më në brondësi skuadrave, shkojmë ke basketbolli, një skuadër bio le të themi shqiptarësh me disa ndryshime të vogla po krahasuar me skuadrat e tjera rivale në basketbol, është një skuadër që formacionin paktën e ka me basketbollistë vendas. Sidoma përshkruaje pak suksesin që erdhi I pari sa I përket kupave të Shqipërisë nga basketbolli këtu në këtë parket dhe me një mbështetje shumë të madhe publikut. Basketbolli besoj që pas futbollit është sporti më I ndjekur në Shqipëri, edhe sporti që ka evoluar dhe ka ecur pak përpara me hapa më të shpejtë se sa sportet e tjera, duke filluar që nga investimet që skuadrat të ndryshme kanë bërë në ekipet të ndryshme kanë bërë në skuadra, duke filluar që nga Teuta apo Goga Basket janë skuadra që kanë investuar mijëra euro për të arritur titullin e kampion. Për fat keq që Tiranës për vitin 2017 apo 2018 I kanë munguar pavarësisht mbështetja e Bashkisë Tiranë ka qenë gjithmonë e jashtëzakonshme dhe konstante. Besoj që basketbolli është një nga ato sportet që nuk mjaftohet vetëm me mbështetjen e Bashkisë Tiranë. Për fat keq, duke qenë financat të kufizuara, edhe rezultatet apo merkato që ti bën sigurisht është e kufizuar duke qenë që shumica e skuadrave tjera ofrojnë rroga apo kushte shumë herë më të larta se sa Tirana. Edhe kjo ka qenë arsyeja që besoj që Tirana si kishin munguar prej disa vitesh trofet. Gjithmonë kam dashur shumë që të kisha një skuadër, kisha një bazë shumë të mirë me sportistë shqiptarë. Për mua shumë e rëndësishme që skuadrës mos t'i humbi identiteti. Dhe më thënë nuk kam asnjë lloj emocioni teksa shikoj një Teut apo teksa shikoj një Vllazni, të cilën në ekipin e tyre nuk kanë asnjë lojtar vendas. Dhe realisht un si person ndoshta kjo është subjektive për secilin nga drejtuesit e skuadrave, por unë nuk do doja që skuadra, sidomos e Tiranës, që gjithmonë ka patur një traditë në basketbollin shqiptar, të kishte në përbërjet e tij një skuadër pa identitet apo vetëm me lojtar të huaj. Sigurisht që përforcimet janë shumë të rëndësishme për të qenë kompetitiv në fazat e dyta të kampionatit, por besoj që baza duhet të ishte me lojtarët më të mirë shqiptar dhe Tirana përgjithsisht vetëm në basketbol, por në çdo sport, besoj që është gjyna mos të mbledhi më të mirët e Shqipërisë, duke qenë që gjithmonë I ka pasur kushtet, financat, nuk I ka munguar asnjëherë. Kështu që me trajnerin emrinjohur Erkand Karaj në fillim të vitit ulëm, piketuam lojtarët kryesor shqiptar që do donim të kishim në skuadër. Dhe pastaj gjithmonë kemi menduar që në fazën e dytë një ose dy blerje maksimalisht të huaj për t'i përforcuar, sepse sido që të jetë është e rëndësishme dhe kjo pjesa. Dhe besoj që rezultatet erdhen. Fillimisht ka qenë në fund të shtatorit, mos gaboj, ka qenë Kupa e Federatës, një trofe shumë e rëndësishëm për ta nisur mbar sezonin. Kjo ishte nisja për t'u karikuar pak dhe skuadra që investimet apo blerja e lojtarëve të huaj po jep frytet që në fillim të kampionatit dhe besoj që ai ishte piknisje shumë e mirë për skuadrën dhe pastaj Kupa e Shqipërisë që u mbajt para një muaji dhe ka qenë një emocion jashtëzakonshëm sepse e para sepse u bën një sallë që ne sapo e kishim rikonstruktuar dhe pikë së dyti ka pasur një mbështetje jashtëzakonshëm nga tifozët bardhë dhe blu të cilët u ngjerë rastin dhe I falenderoj sepse kanë qenë një shtys shumë e madhe për të fituar atë kupë, duke qenë diferenca ishe shumë e vogël, presioni shumë I madhë në lojë, edhe sido që tjetë kur ke mbështetjen, ngrocinë e publikut, mbështetjen e publikut, gjithmonë është një vlerë shtuar për ekipin. Kështu një gjerë rast që I falenderoj, por edhe t'i bëj thirrje që t'jenë t'i mbështesin, jo vetëm futbolin, por edhe sportet e tjera si basketbol, ashtu si kurse dhe volejboli, sepse realisht janë një ndihmës shumë e madhe për të arritur këto tituj. Lumturia shumë e madhe, realisht, tjetë e vetë që vajzat
I dua shumë edhe kam besuar që në fillim tek skuadra që kemi krijuar. Në radh par kam besuar tek trenerja që zgjodha për të drejtuar vajzat. Lojtarja besoi që të gjithë janë dakord me mua më e fuqishme, më e madhe gjithë kohërave që ka qenë në Shqipëri, Amarilda Prenga dhe kam besuar që ashtu sikurse ka qenë një lojtare që ka dhënë më të mirën e saj në parket, besoi brenda vizave të fushës, besoi kam besuar që do të jepte më të mirën e saj edhe jashtë në si drejtuese e skuadrës. Në vajzat besoj që kanë patur finalen më të vështirë, duke qenë që është një ekip relativisht i ri në moshë. Vajzat të reja të cilat e kanë rrugën shumë gjatë përpara, ndoshta pa eksperiencë finalesh, pa ato emocionet që finali jam ndonjëherë të vend për tokë, pavarësisht ti mund të jesh shumë lojtare e mirë, por ndonjëherë emocionet janë aq të mëdha dhe presioni është aq i madh saqë nuk lejon të japësh më të mirën në fushë. Megjithatë, besoj që puna që është bërë gjatë gjithë sezonit, stërvitja që kanë bërë vajzat, besoj që ka shërbyer për të arritur rezultate. Edhe vajzat e kanë filluar mjaft mirë sezonin, duke fituar kupën e federatës, duke mundur një rival të jashtëzakonshëm siç është Partizani që për disa vitesh ka qenë sunduës i parketit në volejboll. Fituam kupën e Republikës pas një disfate e cila na motivoi, duhet të them akoma më shumë në ligën Gjergj Kastrioti me Skënderbeun. Skënderbeu ka qenë një skuadër e cila që në fillim të këtij sezoni ka bërë blerje të huaja, edhe besoj që ishte pretendenti kryesor për të fituar, për të shpallur kampion këtë vit. Dhe për hir të së vërtetës në fazën e parë të kampionatit, jemi mundur nga Skënderbeu, sepse ishte e pamundur që në një skuadër ku kishim 5 apo 6 të huaja të fitoje. Kjo është për të ardhur keq, por është realiteti hidhur që niveli jashtë është shumë herë më i lartë se i vendas. E megjithatë, doja që dhe të vajzat të ishim fitimtarë edhe në fillim të fazës së dytë edhe ne kemi bërë ato lëvizjet tona në mërkatën e huaj dhe morëm dy përforcime të huaja, dy tre përforcime të huaja, të cilat realisht kanë bërë një diferencë në ekip dhe kanë dhënë një impact pozitiv dhe vajzave që kanë qenë ekzistuese. Dhe besoj që skuadra u bë një skuadër kompletuar, një skuadër model e cila luftoj fort për të arritur titullin kampion. Ka qenë një titull besoj i merituar dhe një punë përbashkët e vajzave dhe sigurisht dhe trajnerës të tyre. Dhe për të ndalur pak tek meshkujt e volejbollit, 26 vite pa fituar kupën e Shqipërisë, ishte ndoshta më i veçanti. Ti sa po më thesh parë që i ke vajzat, i ke pak i do më shumë, i ke pak më merak. Po, unë besoj që skuadrën që dua më shumë në klub, në katrat skuadrat e lëra me dorë, janë ndjemët e volejbolit. I dua jo sepse besoj që përveç lojtarë shumë të mirë, janë ndjem dhe shumë të mirë, janë një skuadër e cila gjithmonë ka treguar që janë bashkë, që kanë grind, që kanë energji, edhe më pëlqen shumë që të shikoj. Edhe kam patur bindje të jashtëzakonshme që në fillim të sezonit, të them drejtën e kam patur që sezonin e kaluar, që djem do fitoni, me gjitha të nuk arritëm do të merë një trofe vitin e galuar, me gjitha të isha pothuaj se 100% e bindur që ky do ishte viti i volejbolit të meshkujve të Tirana, dhe besoj që më shumë nga gjithë ato e kanë shijuar ato këtë trofe që i kanë sjell Tiranës pas plot 26 vitesh munges, edhe besoj që kjo është për të mbajtur mend, sa do kupat të tjera të meren, sepse mund të themi që është thyer ai mallkimi i Tiranës për të mos patur trofe, sa do kupat të tjera, sa do breza të vinë njëri pas tjetër, besoj që kjo kupë mbas 26 vitesh munges është qershia ambitor të këtij viti suksesesh për Tiranën. Duhet të ndalem pak tek marrëdhënia klub-lojtar apo klub-skuadër që për hir të vërtetës ndër vite ka lënë për dëshiruar më sakt. Ndërsa këtë herë duket sikur është pak më ndryshe, ti stërvitesh bashkë me këto vajza dhe djem këtu, i ndjek të gjitha ndeshjet, i ndjek madje edhe stërvitjet. A ka ndikuar ky afrimitet dhe kjo lidhje kaq e afërt që të gjithë këtu ta ndjejnë veten si një familje?
Besoj që po. Besoj që po. Gjithmonë kam menduar që institucioni apo klubi që drejtojnë gjithmonë merr pak nga vibe apo nga energjia e drejtuesit. Dhe jo për t'i bërë shefin vetes, po gjithmonë kam besuar që përcjell një lloj energjie pozitive tek njerëzit që më rrethojnë. Dhe besoj këtë energji që un kam ende që kam patur edhe kur kam qenë sportiste profesioniste, po tani edhe në drejtim të klubit, dua ta përcjell edhe tek sportistët, për t'i bërë të kuptojnë që un jam afër tyre nëse kanë probleme, nëse kanë shqetësime. Jam aty për të biseduar e gjithë stafi jemi në funksion të sportistëve, sepse në fund ditës janë ata që do të luajnë dhe ata që do të sjellin trofet klubit. Jam munduar që këtë ta përcjell. Një nga gjërat që më ka bërë shumë përshtypje është kur kam ardhur në fillim në klub, sepse te salla ku ne stërvitim të katër ekipet në çdo 2 orë interval nga njëri tjetri. Dhe vinte një ekip, hikte një ekip, dilnin, as përshëndeteshin asgjë. Thoja, more, jure, çkeni që s'flisni me njëri tjetrin, dhe jam munduar gjithmonë që, domethënë në mundjen time, kur erdha, mendoja se do ishte klubi një, domethënë në çdo disiplinë, basketbolli, voleybolli, femra, meshkë, domethënë do ishte si një familje e madhe dhe realisht e kam dashur shumë që kjo të arrihet. Edhe kam bërë çmos që edhe në ndeshjet, në finalet e meshkëve gjithmonë vajzat vinin të shikojnë, edhe anasjelltas, edhe kur kemi fitore të festojmë gjithë bashku për të krijuar këtë energjinë dhe këtë afrimitetin që ne jemi një dhe në fund të ditës të gjithë punojmë bashkë për të arritur një qëllim, që Tirana të jetë aty ku meriton, besoj. Deborah, unë përmenda dhe pak në fillim të intervistës që ti ke fituar edhe si kampione noti, tani fiton edhe si drejtoresh klubi. Si janë dy ndjesit, cila është më e bukura? Janë të ndryshme, por kjo pyetje shumë e bukur kjo pyetje. Besoj që unë akoma nuk më ka hikur ai shpirti garimit, besoj që her pas here edhe tani, edhe pse nuk garoj profesionalisht, mundohem që një ose dy gara personale në vit t'i bëj sepse më mungon ajo adrenalina e të garuarit. Po tani e kam zëvendësuar se tani atë adrenalinë e gjej në shkallët e pallatit sportit teksa bëj tifo për skuadrat që drejtoj. Është një tjetër emocion. E shijoj njëjtë sepse më kujtohet vetja ime që kam pasur emocionet e ndeshjeve, garave, dhe them, është një periudhë shumë e bukur. Atë i kam thënë dhe vajzave dhe djemve kur shpesh i takoj në bisedime e sipër, shijojeni sepse përpara se të mendoni për fitoren, dua që shijoni këtë periudhën që jeni duke kaluar, periudhën që luani, periudhën e ndeshjeve, periudhën e udhëtimeve në qytete të ndryshme, sepse un kur kthej kokën pas nuk më kujtohen trofet që kam fituar, po janë pikërisht këto ndjesi, këto kujtime që janë shumë bukura. Besoj që ka qenë periudha më e bukur e jetës time kur un jam marr profesionalisht me sport. Edhe këtë gjë i kam thënë shijoni shoqërinë që krijohet, që keni krijuar këtu, sepse janë shoqëri që kanë përshtypjen që zgjasin gjithë jetën. Dhe tani së fundi, duke qenë se ne po e bëjmë këtë intervistë ende pa u mbyllur mirë sezonin, përpara për gjitha klubet dhe për gjitha skuadrat janë titujt kampion, që ndoshta janë edhe jo ndoshta, po janë titujt më të rëndësishëm dhe me më shumë vlerë madje se të gjithë këto që janë fituar deri tani. Po i pret Tirana me padurim për t'i rëmbyer. Sigurisht që çdo trofe ka vlerën e vet, por objektivi kryesor i çdo klubi besoj që është kampionati. Dhe objektivi kryesor edhe më madhor besoj që është ai. Jam besim plot që do bëj më të mirën për të shkuar në finale dhe pse jo edhe për të marrë titull kampion. Nuk dua të prononcohem para kohe, sepse llafet themun janë ndonjëherë të panevojshme, dua që puna të flasi, puna që është bërë gjatë gjithë sezoni, e sportistëve rreth parë, e trajnerit, pastaj në fund edhe e klubit. Jam besim plot, por ndonjëherë sporti është pak edhe fat, janë edhe disa gjëra që themun top është ai shkreti. Do një herë dhe zbët koshi, do një herë zbët dhe pika. Kështu që, por me gjitha të besoj shumë të puna e përbashkët që është bërë dhe shpresoj shumë që Tirana të shkëlqej edhe në këtë përfundim sezonin, duke u shpallur kampion për këtë sezon. Deborah Keçi, unë të falenderoj shumë për kohën dhe këtë bashkëbisedim dhe uroj shumë që do t'i arrini të gjitha objektivat që keni vendosur tek Tirana. Faleminderit.